Si ju duke juve reagimi i Akademisë së Shkencave? Po, është institucion i pavarur që punon me akademinë. Unë jam pjesë e akademisë. Jo. Ata reagimi tyre bën përmjet një thënie të kadares. Po ç'punga mund me akademinë? Unë as paguaj me akademinë, as kam ndonjë gjë. Nëse Koliqi i shkruan Joklit, albanologur Norbert Jokl, që të vinë në Shqipëri me një kontratë kur ishte ministër arsimi, që sa i madh ishte. Po. Enes Koliqi, e tina vetë në vendis. Po më falë, Enes Koliqi, edhe një tjetër, mos merni dokumenta të shkëputura nga konteksti historik, merni personajet në të gjithë dritjet e ti, ashtu si që ka shkruar atë, ka bërë një fjalim, kur ishte në korporatën e erë, e për me fashiste. Ka qënë në dhënin e kurorës Shqipëris, Italisë, fasiste, apo jo? Ka qënë apo jo? Ka qënë. Ka qënë? Po i kam dhe me foto. Kam më falë, ka qënë apo jo? Po pra ka që unë e di që ka që. Po të kërë. Dhe fotot që paraqitim pra, në... dhe të lutem, dhe qënja në dhënin e kurorës Viktor Emanuelit dhe aktiviteti ti mbas luftës e kompleksojnë, e bëjnë figurën... Mbas luftës nuk e nda? E bëjnë... Po jo, sigurisht ndahen ajo. E po, ndahen. Po pra po, ndahet dhe vetë Koliqi duhet të keni parasysh, në shumë letra që i quante bashkëpunëtorëve të vetë, e ka vuajtur pjesën e qenies me fashizmin.